Live from Tirana. Live from Tirana. Jemi rikthyer tani për të qenë të lidhur me zysh Elida Ristanin, të cilën unë shpresoj që tani e kemi linjë telefonike apo jo? Zysh Elida. Përshëndetje, kënaqësi që dëgjoheni. Shumë faleminderit. Unë po ju thosha atyre që na dëgjojnë në Top Albania, që megjithëse unë nuk isha në klasat e frëngjishës në Sami, vija dhe bashkohesha me klasat e frëngjishës për të dëgjuar të paktën 2-3 herë leksionet e tua. Edhe kënaqësi e imja që kisha. Edhe ju faleminderit shumë që gjetët të rasin për të qenë me ne në radio sot. A jeni mirë? Jo. Mirë, faleminderit dhe ju përshëndes ju dhe gjithë dëgjuesit e radios tuaj. Faleminderit shumë, shumë faleminderit zysh. Ne do donim shumë t'ju kishim në studio, po shpresojmë që herën tjetër të kemi mundësinë ta organizojmë në mënyrë të tillë. Megjithatë, një nga ato arsyet që realisht unë doja të diskutoja me ju në radio sot, që më shtyu për t'ju bërë edhe këtë ftesë, ka të bëjë çik me këto rezultatet e maturës së tanishme. Unë e di që ju jeni mësuese e frëngjishtes me radhë, po Ai shqetëson fakti për shkakun që kishte kaq pak nota të larta këtë vit. Mu duk si një gjë e jashtëzakonshme, sikur nuk kishte ndodhur më përpara kështu. Atëherë, të bësh analizën e maturës shtetërore, nuk duhet mjaftohesh vetëm tek shifra. Ju kuptoj. Problematika duhet parë më gjerë. Megjithatë, pati lëndë që pati rezultate mjaft të larta, dhe pati dhe lëndë të tjera ku nota të 10 maksimale ishin më të pakta, po jo sa nuk pati nota 10, po lësemi ajo 10 maksimale, pra që shunon që në zësit marë 60 pikët e mundshme. Pati lëm që kjo ishte e kufizuar, pakën lecemi në provimin e letërsis dhe gjuhë shqipa. Po nuk ndodhe një të gjë për shumë në matematik pati, ose në gjutu huaj pati, do më hëmë 10 maksimale. Ju kuptoj. Dhe, Atere, pra thash, për të dhënë një përgjigje, profesioniste duhet të bësh një analizë të shkaqeve, të situatës, të periudës nga e cila dolën maturantët e këtij viti që nuk e patën të lehtë, është brezi që ishte pasi tërmeti, brezi që disa vite pas pandemie që mësimi u bë dhe online, ka dhe i alternuar një periudë kohë, kështu që ishte një sër faktor të që duhet ta arrish një konkluzion përfundimtar për shkaqet e kësaj situate. Zysh, unë njoh personalisht dhe di që jeni shumë moderne me radhë, kuptoni mirë kohën e tjerë po ajo duken shumë ndryshe në nxënësit e sotëm në krahasim me breza ndër vite. Nuk diskutohet që brezat ndryshojnë nga njëri tjetri, po themi edhe për shkak të pandemis, sikur ka ndodhur një lloj humbjeje e fokusi, sikur nuk po fillojmë dot të futemi në ato shinat normale të arsimit tipik që kemi bërë në klasa. Atëherë ashtu si koha evolon edhe brezat evolojnë. Sigurisht. Edhe ndryshojnë. Pra, nëse për ne ishte libri burimi vetëm për të marrë informacionet dhe biblioteka ishte ajo oazi ngrohtë ku neve gjenim informacionin, pasronim një urit e tjera, tashmë burimet e informacionit janë shumë planshe, informatika, do më thënë, interneti, është prezent kudo dhe në gjënë se tashmë marrin një burim informacionin nga shumë dajtime. Por unë jam përsëri i kthejmë librit, unë gjelëm flamurtare e librit, asgjë nuk mund të kthej një urit që mund të marrë nga libri për sigurin, për cilësin e tjera. Qka publikohet në për internetë, jo gjithmonë është i vërtetueshëm, i besueshëm, bërë nga specialistë tjera. A ka ndryshuar nxënësit? Unë them që në çdo periudhë kohore kemi pasur dhe do vazhdojmë të kemi nxënës mjaft mirë që kërkojnë arritje shumë të mëdha në anën e tyre të famimit, të edukimit, se jo, edhe të qëndrimeve sociale e të tjera. Drejt shumë. Edhe unë jam i këtij mendimi totalisht, edhe evolucioni pasaj nuk mbyllet dot, detyrimisht që nxënës të ndryshëm në kohë të ndryshme do kenë qasje të ndryshme. Normal. A mendoni zysh që ka jo për gjetur fajtor absolutisht, po a mendoni që ka edhe një peshë që i përket më shumë fushave të po themi atyre që janë përgjegjës në arsim, që të ketë rezultate edhe më të larta, po edhe të ketë më shumë stimulim për të patur nxënës të mirë që në gjimnaze, që në nëntëvjeçare. Se duket sikur në njëri bie pesha vetëm fëmijëve, vetëm nxënësve. Besoj që jo, ka 2 anë apo jo. Është ndërturje, bile s'u do të themi jo 2 anë, ka 3 anë. Mm-hmm. Është shoqëria në përgjithësi
jemi ne mësuesit që duhet të dim të transmetojmë më të mirën të nëzënësit tanë. Naturisht dhe nëzënësit, më pas, për të marjen e informacionit, duhet aksen në produkt të formimit të tyre intelektual. Kështu që përgjësia është tre planshe dhe jo dy planshe. E drejtë. Zyshun, të falenderoj shumë, nuk duhet të mbajmë i gjatë në telefon, se ndosha nuk është komode. Jo, për mua është kënaqësi, me gjatë të themë që përderisa kemi të rinj si ju dhe plot të tjerë si ju, drita jeshile për Shqipërinë dhe ardhmja natyrisht do jetë shumë më mirë se tash. Më dha kënaqësi shumë të madhe sot. Ju faleminderit shumë për bisedën. Drita imja, ishte vërtet kënaqësi të ishim bashkë. Një ditë të mbarë. Një lloj ju zysh, më të mirat edhe shpresoj shihemi shpejt. Live from Tirana.